Miradine, e një? Miradine lupçete. Miradine rrushtësha? Jo, vëlla, sa e rrostas Miradia. Miradia është e Hesetit. Oh, e Hesetit! Ko ka të i dy të burë, tash me shikoj. Po thojnë që kena mi mshel krejt villat se pleqt po shkojnë villa. Çfarë menimi ki ti për ta? Villat private kur nuk mshilen. Edhe private edhe shtetë, Veç ato shtetërore. Dëgjo, dëgjo. Shkoj në banesa, shkoj Ah, shkoj në banesa. Shkoj në vende turistike. Pa i të lutem. Qysh po të shkon pleqnia? Leni këto qeverien, leni politikën, qysh po të shkon tash pleqnia? E pse mi bone qëto pyetje pra? Ti bona vëllai, ti bona. Mi bon pyetje dhe thas le, le. Ama veç bëj ti po he tani lakna. Për pleqni. Ha? Për pleqni. Na këtë kemi lind për mu plak. E vërtet. Këtë kemi lind edhe për me vdek. Po. Në pleqni kom jetë solide. A jam shnosh, a jam rahat. E vërtet. E tash për një që u bo kërkush more burrë, s'ka dek. Ja, s'ka dek. S'ka dek jo, për një që ka dek në gjybja, ka pas dek, tha, për një përshesh me kës. Tha, diq, tha, se s'ke shkosh mi avan përsheshin. E? O kon, o kon e prisht ai bilmet, ai ka me siguri. Nuk e di me shkej. E ja ka prish lukthin edhe ka dek. Nuk e di veç e di që për përshesh. E marr mashina ne ka i gar, po flas me seriozisht diçka. Seriozisht, unë të veta për pleqni. Do me thonë ti je perfekt me pleqni. Jam shnosh, jam rahat, jam, do me thonë. Çfarë mendimi ki? Sepse tash unë e kom një një farë debati tash premtimet që po janë zgjedhore, deputetëve ose asambleistat, po thojnë që kena mi mshel krejt villat se pleqt po shkojnë villa. Çfarë menimi ki ti për ta? Villat private kur nuk mshilen. Edhe private edhe shtetë, Veç ato shtetërore. Dëgjo, dëgjo. Ha? A pas ka villa shtetërore, a? Po nështë e ki fjalën për, hot, për motele. Për motele që ata me E, villë. motele është tjetër, villa tjetër. Po villa është për 5 Djali minuta. jem i madhi, djali jem i madhi ka dy villa. Jo, Ato këto kush janë këto shtëpia që po janë më një abër 20 shtëpia, janë ka 10 minuta 20. Që po hin plesh që po desin që aty, i ku pas po dhe gjenaze i qetshin, tha shkush des tani plak, shpësh ka desh, tha i kupi bënç pumpa. A din çka? Ajo, a din qysh është? Ë është ajo fjala popullore, qysh të lypsh e gjon. E vërtet? Po të lutem. E ti qysh me lyp? Unë e pe lypi mirë e ma mirë, unë e kam shoshni të fort. Atë ka dek naj shok në villë, në hotel që ashtu që shpi. Jo. A ke... Shok me jo. Pa, a janë pensionerat keq shok nër me veti? Jo. A s'jana? Jo. Unë e kom kujtu që pas është klubi pensionerat bashka. Unë e kam pensionerat, shok që janë të mirë, e jo ata që shkojnë nëpër motele. Okej, po ta bëj një pyetje. E unë shkoj shkoj në shoshni, shkoj në banesa, shkoj Ah, në banesa. Shkoj në vende turistike. Pa i të lutem. Ngam. Çka të kujton rinia? Rinia? Po. Rinia... Ti shekon me kthy kohën edhe një herë prap. Ngos, të ta definoj pyetjen. Ti shekon me kthy edhe një herë kohën prap. Çka kishe ba? Çka kisha bo? Pres...